Sa vjet ke punu mësues? Këto kam punu 24 vjet mësues. 24 vjet. Po. Dhe kam lënë këtu në këtë fshat. Kam kalu pjesën më të bukur të jetës time. Tani banoj në Tiranë dhe çdo herë. Kur ka filluar turizmi në fshat? Turizmi në këtu ka filluar në rrezum që në fillim viteve 1930. Po të huajt, kur kanë filluar të kanë? Të huajt kanë, edhe të huajt kanë ardhur në në fillim viteve 1920, to erdhi edhe dërham, ka nejt shumë. E di dërham nuk e ardhë për para 1920, s'kam përshtyri. Në fillim, të shumë dhe kaluar, pa, që më ashtu, dhe, pasën e ka në ardhë. Edhe tjerë, Nopça, ka Rozalit. Edhe baron Nopça ka ardhë. Pa. Ylli Davidit, gjysmë hëna me yll, kryqi dhe shenja e paqes. Robert Elsie ishte një kanadez i cili ka lindur si shihet në Vancouver në vitin 1950, në 29 qershor 1950. Në fund viteve 80 ai kishte mësuar, pra në mes të viteve 80 kishte mësuar gjuhën shqipe dhe në fund viteve 80 ishte një nga njohësit më të mirë të Shqipërisë në perëndim, të Shqipërisë izoluar të asaj kohe. Përthuajse 40 vjet ai mbeti një albanolog ndër më të rëndësishmit, botues i disa librave, po e quaj fundamental për të njohur Shqipërinë në perëndim. Njëkohësisht një nga përkthyesit më të mirë prej shqipes në anglisht. I kushtoi pothuajse gjithë jetën Shqipërisë, sidomos një koleksioni të jashtëzakonshëm të fotografive dhe të filmimeve të vjetra shqiptare. Njëkohësisht botoi një histori të letërsisë shqipe, si dhe një histori, po e themi, të personaliteteve të shquar ose një lloj fjalori enciklopedik shqiptar. Ai ndroi jetë në vitin 2017 në Berlin dhe kërkoi që të varrosej në Theth, në vendin që sipas tij e donte më shumë. Ka lënë amanet që të varroset me lahut dhe i veshur me veshje kombëtare shqiptare. Sot pret këtu në varrezën e Thethit, shumë afër kishës së vjetër Thethit ose kishës ikonike dhe njëkohësisht me pamjen ndoshta më evidente, pra më dukshme në Varreza. Mbritja e tij në Thet në një farë mënyrë ka qenë edhe një mikpriti nga banorët e Thethit që kanë një traditë që të mos presin të huaj, pra mos varrosin të huajin tokën e tyre, por Robert Elsin e kanë pranuar dhe jo vetëm kaq, po e kanë vendosur ndoshta në varrin më të dukshëm të Varrezës.